kemi këmë shkuna. Këtu dhe ta bojmë vdekjen. Këtu këtë parë tënë kanë jetuën shekuj, pej i lirëve e pelazgëve. Këtu edhe ne dhe ta bojmë vdekjen. Kur nuk dhe ta lëshojmë të. Dhe t'i përgjigjim me atë sa kemë mundësi. Kemë sëpata të druhe, kemë... S'kemë ku shkojmë, i shef një safë mi t'i kemë të. Ku me i qurë këta? Edhe Evropa t'i hapë dyrët për ne, ne nuk dhe ta lëshojmë të.